këtë pjesë të dytë. Ne në fakt deri tani vetëm bëm dhëkjen se kemi rezervuar shumë surpriza edhe lojra të papritura në fakt. Të kjo lojë që sapo do luajmë tani, Vikena, çfarë po të bëjnë? Trajtim. Trajtim. Wow, wow, wow. Po tash drejtin. Herës tjetër do të ulem vetë aty, nuk e ndej më asnjë të ftuar. Do të ulem vetë do ulem aty se të makan mirë, apo e kanë me ty gjithë këtë mirësi. Ka ardhur dy herë dhe tham t'ja shpërblej. Megjithatë këtë po jani nga fundi sepse tani je shplodhur. Kemi ende shumë. Jo, më lodhi, ajo skena me Erblinin ishte stresante. Të mësh me ishte stres. Ja s'u mungë sprek asgjë, pagoj ta kund. Pagoj shumë. Pagujra, ca po ja i mbledh çdo fund muaj dhe i jap çtuf. Mirë, në fakt kemi mbritur te loja e çuditërave. Rikthehet në palimit, bëhet fjalë për dekorin e shesht, gjithçka shndrohet si me magji atje. Madje madje Vesandri mund të sfidoj Supermanin. Bravo! Po po. Kush unë? Po po ti. Yes! Superman! Ja, yes, Supermanin. Po e blin, çfarë kishit? Do të bëni super girl për shkak? Do bësh super grua ti? Girl. A, super, oh, ajo ka qenë ëndra e fëmijës. Apo superwoman. Mirë, do të ndodhi në fakt dhe dekori shesht me një herë tani, sa po unë të shpërndaj situatat. Do të kemi një cirk. Kush e ka qef cirkun këtu? Keni qef të shihni një cirk? Jo, jo, jo. Cirk de palimit quhet. Dhe Roland Saro do të jesh prezantuesi. O bo. Aleksander Grami do të jesh prestigjatori. Erblin Bajko do të jesh ekuilibruesi. Hajde. Jorge Broka je asistenti akrobatës son sepse Ana Lika është akrobatja dhe Vikena Kamenica ti je vullnetare nga publiku për numrat më të rrezikshëm. Po se sa është rrimi? Ai se ti jo. Ti jo në shpinë se ti a vendet? Po po, je vullnetare. Nuk e di, je mbi është rori jot. Një sekond. Marrim ndonjë objekt këtu. Merrni objektet për prezantues. Tani unë do zhdukem, kështu që unë s'kam çfarë objektet marr. Jo asgjë, ti vetëm do presësh momentin kur të thrasin për të futur në dekorin e shesh. Ne do të shumë magji gjasmë. Ana të ndihmoj unë si asistenti ajo. Jo, shpirt nuk ka problem. Të ndëruar miq, të ndëruar miq, plandit një drejt për të drejt në cirkë dhe palimit. Mi mama mi se kene ardhur në spektaklin e qudigave, në cirkun e qudigave. Pa unë bërko, pa unë bërko, stoj për para jush, e kulibratorin më të mastër të gjitha kongave, e blin, e kulibratorin. Ate, ju lutem, mi jemi një litar, ju lutem për eksperiencë, pa që shpesh, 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 me rritëm aty. Atër, atër. Zotë ju e kulibrator, ju rrëte, mbajnë. Me kujtës. Me kujtës. Qa? I madhërishëm, i madhërishëm. Për ekulibër. Për ekulibër. Aplauzën, aplauzën, që bukur. Au, e bukur, e bukur, më pëtjen. Një, dy, tre, e hua! Aplauzën, bravo, bravo. Ate, mund të kalosh, ju lutem, mund të kalosh, zoti Erblin, e ku një bratoni një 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 kongrave. Ate, mund të kalosh, kalojmë tek numri dytë më spektakolari. Më spektakolari. Ate, hekim këtë, reftojmë për ju, për para jush, Sander Shpata, a i, që Shpatën e kam i shtëri. Ja pra mi madrin, që një digjitha kohërave, e të aksion, aksion, aty, e ju lotëm aplauzën, atërë, vazhdojmë për të shri, aplauzën, aplauzën, vazhdojmë spektakli me ritëm, e ju lotëm shumë, numri i fundit për ju, urdhëra, aplauzën! Në lutem, atërë, mund të kalëshim dhe më mund të gjithë të lutem. Atërë, për fare ju është të nëruarë që miqë, pëstojmë, Alma, Almiguesja, ajo që zbret gjithë mon nga qerri, ajo që me trupin e saj nuk ka nevoj të mbaret në kabull, tel, apo litar, ajo zbret e pëmbrojtur. Ajo zbrekt, ashtu si qëhia mund të zbrekt nga diku. Urdhëroni, shikojeni dhe do ashtë trokitjeni, shijojeni. Ajo mund të bëjë gjithë shka për ju të nërguat mi. Alma, ju lutem, Alma, Alma, e Alma.
Atere, të ndërruar miq, kemi ardhur këtu tek momenti final, tek momenti i mbajtjes të peshave tek Jorke. Ftojmë përpara jush Jorken, i cili me mjeshtrinë e tij do të na bëjë një piramidë peshash, një piramidë. Jorke? Aplauze, një lusëm, aplauze, aplauze. Atere, ftojmë të parin, ekulibratorin më të mitë të gjitha kongrave, Erblin. 3, 2, 1, e hopa! E tani për pare ju stoj Sander, Sander Shpatën. 1, 2, 3, e oh, oh. E hopa! Për pare ju Alma Almiruesja. 1, 2, 3, e hopa! Tani, të ndërruar miq, kemi ardhur tek pika finale. Dua nga ju... E kene, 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 kene! Të ndërruar miq, kërkoj nga ju një vullnetar nga publikut na vi këtu midis nesh për të realizuar një numër ekstravagant, një numër magjik. Ju lutem Sander Shpata, ju lutem ka nevojë për ndihmën tuaj. Jorke Boka, Jorke Boka, ju lutem. Kush do të na vi nga publiku? Një gocë nga publiku, një gocë nga publiku. Jo, jo, më çfarë? Nga dera, nga dera, nga dera, nga dera. Nga dera. Ajo aty me Ceza. Po ajo, ajo do vi mos ishte Toni. Ajo do vi. Po mi mbrava mi stekin e ardhur një Eduard Turkitja, aplauze, një lutem, aplauze. Një mëllë, një mëllë, një mëma. Mund të kalosh atë peshuricin, një lutem. Urdhoni, urdhoni, urdhoni. Si jeni? Ju falenderoj për guximin. Ju falenderoj për guximin. Atëre, do atë ju bëj një pyetje. Cila është dëshira juaj? Të zhdukeni apo të sharroheni? Të zhdukem. Okej, mund të shtrihesh. Vetëm ju lutem, mos më ktheni më. Atë këtu ka një problem prestigjatorës, po gjithsesi ne do ta bëjmë. Mund të urdhëroni të shtrihemi, ju lutem. Po, faleminderit, faleminderit, faleminderit. Me aplauzën, ju lutem, me aplauzën. Po, jo, ke, jo, ke, ju lutem mundimoni, mundimoni, ju lutem, ju lutem, mbuloni gocën, mbuloni. Vullnet ka rje, jon, mbulohet, ndërko, nga fillimi në fund, nga fillimi në fund, më shtyë, shtyë, pak më këte, pak më këte, aty, po, atërë, të në teguar miq, të e zareni dhe ngrijeni pak copën, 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 jo, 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 Sander, jo, Sander, e shtyë, e shtyë, e shtyë, aty, aty, e ngrije, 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 e opa, e opa, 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 aty mba, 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 si ishte eksperienca? E mrekullueshme. Erblini që më friste akoma të më mirë. Po si zyrë, ishte pak i shkrirë. Të dhe në drejten aty e realizuat, unë monitorin pashë e realizuat perfekt. Radhët që kaloi kam pas ato buzin, kështu që isha më mirë me cirkun. Ishte më më fërë. Isha më mirë me cirkun. Okej, jeni lodhur? Jo! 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 Unë besoj u shprodhë, u shtrit, landi u shtrive, u shprodhe. Po, po. Sepse për të lodhur vërtet, është kjo rubrika që do vi tani. E kam fjalën për Rewind. Oh! E mbani mend rewindin, ha? Po, e mbani mend. Do mbani mend edhe direktivat e mia kur t'ju them para, mbrapa, para. Do ju anzi jetën, ta dini që tani që pasaj mos më merrni inat, okay? Luana, nëse e vazhdon të na pyesësh akoma a e mbajmë mend, do dalim te dekori 6, prap. Dit pak të dekori 6. Dit pak që ose mund është dekori 6. Se është i thep. Landi, pikina, ti do rishme mua. Ok. Do ulemi të kultuku dhe do e shiojmë. Perfekt. Por më le, jo t'ju ndajmë rollet. Kemi zjedur Mimoza Lasticën. Dhe normalisht, e vetë një afemër që është Ana Mimoza Lastica. Jo nuk jeti. Landi, ti e gjyshja. Por mund bësh gjysh nëse ke dëshirë. Aty afer janë. Aty shumë afer janë, i të tim. Ju tre që mbetët, jeni shoqet e lagjës, po luani. Okej? Kështu që jeni të vëmendshëm, ne jemi gati për rewind. Dakor. Po vite këti. Okej. Hajde gjyshi. Po. O gjyshi! Do luajmë bashko hapa do lapa? Mbrapa! Do luajmë bashko hapa do lapa? O gjysi!
Do luajmë bashkë hapa do lapa? Të lutem, unë do më qifëm, ti do më gjesh. Ha më gjej! Moza! Moza! Kufshe! Brapa! Kufshe, kuf... Moza! Moza! Para! Moza! Moza! Kuf... Brapa! Moza! Moza! Para! Moza! Moza! Kuf, kuf, mërë! O, gjyshi! Hajde, hajde më kap, hajde! O, Sandri! Brava! Para! Moza, do luash dhe ti me ne? Ma mbaj pak bukën. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ma mbaj pak bukën. Para. Ma mbaj pak bukën. 1, 2, 3. Brapa! Sa e mirë! Para! Sa e mirë! O, Anë, në më knaqë! Se më ke në pirë gjalpin! U të në pirë gjalpin e! Brapa! U të në pirë qalpin e! Para! U të në pirë qalpin e! Brapa! U të në pirë qalpin e! Para! U të në pirë qalpin e! Brapa! U të në pirë qalpin e! Para! Ma lovë, Sandrë! O, Mimoza, a do të hashe të bukën ti? Jo! Brapa! Para! Brapa! Jo! O, Mimoza! Para! Jo! Njaj, ti pjesën tjetër! Ti e ëngre! Faleminderit! Para! Brapa! Para! Brapa! Para! Moza! Gji! Moza! A do më bukë muha! Brapa! A gji! A do më... Moza! Para! Moza! Gji! A do më haka bukë muha! Ku më flasin balë për balë, atë në... Spa ju lotë më shumë! Si janë! Ju atash, ju përgatita! Mene një anën! Bravo! Fantastikë!
Si do të? Wow, spektakël. Ulo dhe tani. Jo, kemi akoma. Uloni, uloni, si stëmoni, shplodhemi, shplodhemi. Do shmaroj, shmaroj. Do të kemi një lojnë fakt tani. Nuk ju lajmë të? Që unë e dua fort edhe publiku e do fort dhe këtë e kam jo të thënë kot, por sepse ne lançuam para dy puntatash që Sufleri do jetë një lojë që edhe publiku përfshihet. Lançuam që na nisni shumë batuta në inbox dhe inboxi u mbush plot. Kemi përzgjedhur batutat më të mira dhe do i luajmë sot bashkë me emrin e dërguesit. Do e keni poshtë në monitor të shkruajtur në ekran, kështu që jeni të vëmendshëm se do i dali emri. Domethënë Luana mund të japim një trokitje për ata që na kanë shkruar nga tjetri. Shumë dorë trokitje. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë, unë zgjodha një batutë për ta thënë. King Fabi 13 thotë: Shes hallën e babit me ulje çmimi minus 50%. Garanci e përjetshme. King Fabi, të lutem, kemi shumë kërkesa, nisi foto të hallës më njëherë. Okej, do e luaj me lojën e parë që do t'jen Ana me Sandrin, si jeni? Mirë, keni fuqi, keni fuqi. Mirë, mirë. Sandri, do ju jap fletët e publikut. Na lan dhe pauzë në sekond. Nga loja në lojë, na lan dhe pauzë, faleminderit. Bravo, bravo. Bravo. Po i propozon vajzës që ke fiksim. Mua? Të ka ndodhë? Së shana. Po mirë, ti përse të si kështë ajo. Me qëfar i fillon e emri asaj? Me A. Këto janë tuat? Me imbaron me A. Këto janë tuat? Ups, më falë, Ana, se ti hodha dy. Ndjes? Ska gjome. Po e more dhe? I ka dhe thonjë shumë shkurtra edhe. Okej, nisim. La la la. Se po vje me vrafë? Me të thëmë vetëm një gjo, kam fiksim. O, cuni, e disi është puna se keko shumë që më vje nga mrapa. Unë dy lafe do të theme mos të azjasim shumë. U bof shkaps. Falj, falj. Falj. Ka thonë Gjo Landi që kam qenë kaps më romo dhe po bof dore në shi? E, i laf merdi mu se në grosh në parte. Në grosë, në parte. Në grosë, po mu më thënë që ti ke qefë. I kam thënë shefit se unë e dua Luanën. Shuk! Anën! Sa të ti ma? Në katarova im. Ti pak se ke nja 4-5 mujë që më vjen nga mrapa. Përmen ke dhe Luanën të ashimu këtu. Quna, e disi është puna? Të ofroj domate me sheqerë. Bëm mirë për plagët e zemrës. Unë sot erda nga mrapa, se që më nga marrë nga përpara, po... Unë një gjëtë duat të në do hiki. Lot për veshë. Kullon natën, nuk e ditë. Jo, po qëto? Po qëna po të qëke defektov, më? Unë? Po qëtë duon të qëse kullon lot për veshë të e disi është puna? Ishtë fa lotët? Jasure, qasu, qasu dhe ullo. Se unë jam... Po të bëjë qefi, më po ullë, dhe më mërën si shme me që ullë, unë jam shatë zanë me gronë tëndë. Sa të e mëmë? Me grua në time! Po ku kam grua u me idiotë? Si se grumi? Nuk është grua? Apo së... Ase me... Si me erdhe? Si të erdhemi? Përzjeta? Si ishte pytja? Po pytja ishte... O gocë, hajdi ku... Hajdi shpia ku jeti, apo? Si kam të që mami! Po pra hikë, të në adje ku! Edhe mos hajde nese, pra prindë! Batuta vërtet të gjetura, kemi akoma, kemi ende, vjen për ta luajtur Vikena Uloti. Edhe Erblini. Hajde Vikena. Po, të dy bashk. Vikena. Qo Vikena, suksesa. Situata është shumë e bukur. Po të dekoron. Perfekt. Po, po. Po i keni shumë mira dhe ju batutat. Okej. Po të dekoron presidenti. Kjo është presidenti. Okej, pa mustache, si që që kam dhe që. Kuj ke mustache? Këta në tuat, Vikena? Po. Erblini? Po. Ne jemi gati. Jemi gati. Shohim dëkorimin. Hecej pak më përpara, ju lutem të dy. Okej. Ama ullën e më lavë. Jemi bjerë të sot për të dëkoruar zonën Vikena Kamenica. Ju falim dhe që jemi bjerë të gjithë të sot, ishte knejsi dhe... Më brëmë, kur përfise me gruan që i thash këshu këshu nesë do të dekoroj Vikenën, ajo më tha, unë e ti, e na, dy bashk, unë e ti bashk, është ajo kënga që se ke përësysh. Dhe, për shumë, Vikena, mund të thuash dy fjallë për së të brinë. Falimderit, ndjem shumë e nderuar në rast të parë që më keni përzjedhur,
jem këtu bashkë me miqt dhe do doja t'ju thoja shko dhe mjeli lopët. Po, pa tjetër. Po, më fal, do t'im bjetë pak më vonë, sepse tani kam një dekorim për bërë ty në saks. Dhe është një nderi madhë për mua dhe nuk më ikën nga mëndja të në këshaj të pisha. Nuk rezistova dot. Faleminderit që se... Zoti president. Urdo. Faleminderit edhe një herë. Të lutem. Nga emocionet nuk më vijnë as fjalët dhe në këtë moment... I ke qithu se je bo për të rrëtë. Emocionet e di, emocionet e... Po ti ti qedhëm, do qedhëm, nuk do rruhem, bo nëjse, s'ka problem. Unë e blersoj dhe... Kësaj që të thua ti unë, do doja t'i shtoja... Hajde që këtu, hajde që këtu. Ik prap. Nëjse është një deri madhe, nuk e ti, do më dhënë, a kur e more vesh që unë do të dekoroja, qëfar me ndove, qëfar... Me thënë të drejtën, ishte një surpriz e jashtë zakonshme, asë nuk e prisja fare, dhe bile su qudita dhe thash pse unë, dhe... Kur pash këtyrën tënë dhe t'i qa su qeshme. Më ndodhë shpesh, unë të betoam kur dalë në mqesë, ma e pasurë, të bëjtë do të asë qesë, vetëm qeshë. Dhe gjithë më në thëmë vetës, tek qeshë, shumë pra e pasurë, i thëmë vetës, që nuk rinë urtë. Interesant. Zoti president. Urdo! Ndjem mirë dhe më vjen të mos largohem që këtu, sepse ndjem shumë mirë dhe eca ty se këtu jam unë. Atere, unë po eci këtu se aty jeni ju dhe do doja t'i thoja gjithë shqiptarve që nuk e kanë shumë qithë dikenën, do doja t'i thoja që zuar t'keshën flajë. Urdo, qështë? Unë e di që... Po ju dekoroj me të shmimin York Brook. Parim deri. Atër e kjo është shmimi York Brook i artë, që ta di që a vlerësimi ka marë, që që ditën tull, natën qullë. E po të një, parim deri. Bashdojmë i qikë të një me këto, në basë dikis. Jo, lejeni letrat, vëdo mi fikenën ma sildi kështu. Këtu, ashtu si e keni. Këtu ishin, këtu ishin, waaah! O, ka mënyra e mënyra. Më fa ma sildi këtu. Pa në deri tërblini. Okej, pozicionohu mirë vikena. Je mirë të kiqen motra? Mirë. Të dëmë shpina. E ndjem vetën në por, pra të pyta je mirë. Vikena nuk të mora më kotë këtu. Është momenti i historisë Borgjë. Duaj që të më tërgosh një histori nga jeta jote. Mundësish një histori që pakës është e të meshme, por në vetë vetën e saj ka qenë edhe fani kur e ke kaluar. Tani mas ka që vitë është mund të atërgosh në një rreth shëqëror, për shumë më shumë qef. E kam të reguar në një rreth shëqëror. Të vjen, oke. Më vjen, pa tjetër, sepse sa më thuet, është një histori që më ka ndodhur para një 6-7 vitesh, kur kam vajtur për një masterclass në Salzburg, në Mozarteum, dhe duke qenë që unë drova avionin në minutën e fundit, kisha lajmëruar për një datë tjetër prezencën time, kur mblidheshen dhe gjithë më sakt, dhe unë detyrova të shkoja një ditë përpara. Një ditë përpara e lajmërova, e thashë nëse mundur që gjithë trupa që do merrte pjesë në këtë lloj masterklasi ishte vendosur në konviktin që Mozarteum i kishte, dhe që ishte afër, në qendër të Salzburgut, në vendi qendra e qytetit. Dhe okej, shkova ora 10:30 e darkës, një orar i tillë, takova të zonjën që më priste, më tha, kjo është doma juaj në katë parë, dhe është okej, shumë bukur, dhomë timen, dhe tha, nga ora 12 e natës, tha, mos u shqetësote se mund të ketë, do ketë lëvizje, tha, se vinë edhe kolektet tjerë, tha, vinë edhe pjesëmarësit e tjerë. Okej, mund shkoj ora 1-2, do ketë njërës që do t'i kontaktojnë, ose, okej, dakor, shu që ti mos u shqetësote, po mirë i ta shumë, por, tani për darkën, thash, ka njëri këtu, thash, në konvikt në... Për të ngrëndarë, apo jo? Shkoja për erë të parë, faktikisht në Salzburg, dhe thash,
Po sa jo e ma ty, sa prat natë. Me bukë me salzë. Me salzë të nga furgen. Ku mund të shkoj, diqo tha si janë të tëra të mbytura, me thëmë të drejtën zonjë, tha, ju jeni e vetëmi, a tha, në gjithë godinën. Në gjithë godinën ishte vetëm ti? Urdro, dhe godina Luana ishte nga këto konviktet klasike, që janë këshu në formë katror, që është sheshi në mes dhe një gjash kaq, ingritur, me dhomat konvikt. Unë gela thërë, si do jemë vetëm unë? Po po, tha, unë tani largohem, tha, dhe ajo ishte. Pare, tha, jemi në qëndër të qytetë. Je ti, tha, kështu që në mëngjes, tha, takohemi, regulohemi, tha. I tha, zoni, ku po ikën ti? Jo, tha, unë po ikë, tha, kështu që takohemi mëngjes. Merde dhe së tur, ndërko që ishte një të merë për mua. Kati parë, pas dritaren, ishte me hekura, më kujtua mamaja, kur kam pasjetuar në një shtëpi në katë të parë. Që kishte po hekura dhe e marë mamin, jetoja vetëm në atë periud. Dhe i thash, mami më ka kap një gjendje frike, unë dhe mamaja ngjajmë shumë me njëra tjetrin, një frika cake, nuk di, mamë. Keni dhe një të tretë këtu. Okej. Okay. Edhe unë. Dhe i thash, mami kam një ndjesi sot sikur do më vi njëri ke dritarja. Do kapet ke hekura dhe do më vi. Mami, në vëqet më thoshte, po jo mi mamë, që ke këto muhabete, po që shky muhabet, ka një kur ato kora, nuk janë këto vite. Mami thot, po hëmi mamë, ja do hypin, të shofi që sytë, do ikin. Ishte gushëllimi mama sima. Dhe kjo të kujtua në atë moment që tishe vetëm. Në atë moment, Luana, Nora, 1:30 e kam parë orën kur iku zonja nga dhoma ime. 1:30, shof dritarën me hekura. Më ka thënë mami që ja do vinë, do të shofin që më kynë do të brënda, më hikin. Oke, nga ora 3 natë, se mua nuk më zinë të gjithë, po lajkë isha lënë dritën e abazhurit të krevatit hapur, digjoj një zhurmë, a, erdhën kolegët, u qetësova, ka shumë mrekulli, digjoj prap një zhurmë tjetër, erdhën të tjerët, shumë mirë, që ka një grupi matë, u qetësove ti, e shumë e qetësuar, që ka grupi matë, që ka ardhur, oke, tani vi kena flikë, dhe fjeta në atë moment, isha shumë e qetësuar, se ta është ka njërës të tjerë, në konvik, në ora 9 më bje dera, bam, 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 madam, po, qoj me trëmbur, se i kësha marrë me mëngel, gjimin, se a i zhvon sa kësha rënë, dhe hap derën, ajo këshu e djërësitur, jeni mirë, më tha mua, jam shumë mirë, i thash, a keni fjetur atë, po, shumë rehat, zonjë, si që më thatë, juve nga ora 2:30, erdhën njërës, a jeni mirë, më tha mua, jam shumë mirë, a pe njëri, po nuk pash njëri fjeta, me ndova erdhën kolegët, zonjë, thasë, sot është vjedur konvikti. Rada ime kjo. E të meshme. Do me dhe zata kanardo. Kam pashtë të skaljerit e kanikur. Me faqë nuk të kanë dodur asjerë. Por duke qërë frika cake, gjithë se si, as perde nuk e hapa të shqipja që apo ndofte. Se thash erdhen. Qënë si ka, vi kena erdhen. Si jam vetëm. Liqë, qëndrimi në konvikt, pasaj si të shkojmë basaj që more vesh? Jo, jo, në basaj. Pasaj të shkojmë mirë. Mori shpilet që rarë. Që që së takuzuan ty, se vetëm ti ishe kështë. Hajdu t'ja. E bukra është që ja të regojnë shoqërisë ima kur këthehem, një shoku im avokat i djallit në atë moment, tha, që ti e madhe, tha, nuk u morën me ty fare, uaj, thë shtë mërë, më ma, po se dhe shqiptari parë, tha, te pull vetë konvikt, tha, vidhët konvikt. Fix! Sa kej që e kemi këtë namin këshu. Vi kena falim derit për historin që nga të regove, vetëm pas pak do është përjetosh edhe njërë të inskenuar nga aktorët më të egzageruar normalisht, por sa të bëjmë i negati, sa të ndajmë në rolet, sa të përsaktojmë fix në skenën tënde, historin tënde borgë, në të garojmë pak publicitetë, mos u largoni. Pak, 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 pak,